Skandali i pagave me inceneratorët vazhdon edhe në kushtet kur kjo çështje është në hetim. Partia Demokratike zbulon se qeveria paguan para duke përdorur si justifikim dërgimin e çështjes në arbitraj. Unë këtu bashkë me dokumentat për Elbasanin kam edhe dokumentat për Fierin. Çfarë tregojnë këto dokumenta? Që pagesa që po i bëhet sot inceneratorit të Fierit ka hasur në fakt në kundërshti të avokatit të shtetit, të Parti Socialiste përfaqësues, të kontrollit të lartë të shtetit, të cilët i kanë sugjeruar qeverisë shqiptare, nuk duhet të vendoset gjykata e arbitrazhit si gjykatë për zgjidhjen e çështjes mes palëve. Po qeveria i ka refuzuar këtë mendim profesional dhe ka vazhduar në gjykatën e arbitrazhit dhe sot e përdor si justifikim gjykatën e arbitrazhit dhe thotë që nuk i ndalojnë dot pagesat, sepse kemi frikën se mos kjo çështje shkon në arbitraj. Unë nuk e di se si mundet që një afer korruptive. Kryetaria e Komisionit Hetimor Parlamentar për Inceneratorët, Jurida Tabaku, akuzoi kryebashkiakun Erion Veliaj se me firmën për inceneratorin e Tiranës ka hyrë edhe në kompetencën e bashkive të tjera duke shkelur ligjin. Në kundërshtim me ligjin, kryetari i bashkisë Tiranë ka dhënë vendimin e tij personal për bashkinë e Tiranës, duke marrë përsipër njëkohësisht bashkit të tjera të qarkut, Kavaj, Rogozhin, Vor, Kamës, me cilat ai nuk kishte mundësi vendimarje e para dhe e dyta nuk ka se si tjetë vendimarje personale, kur duhet ishte një vendimarje e këshillit bashkiak me një shumicë të cilësuar për të kaluar procedurat e tjera për shpronësimin dhe për pronën. Çështja e inceneratorëve po hetohet nga SPAK, për të cilën është arrestuar edhe ish ministri i mjedisit Lefter Koka.